Secretário da Agência Shumica Alimente dhe vetë se u përmendëm nga parafalsit, po vazhdoj të tema e cila është personalit të ndërtuar nga UNESCO Ligji për boll traditës. Doda për boll presionit. Proza e Koliqit është e veçantë për faktin se e ka një subjekt tërheqës për lexuesin. Ky subjekt shoqërohet me probleme aktuale të kohës, me personale të realizuara, me vërtetësi, por edhe me mënyrën se si autori shkruan, me stilin e tij shpres, me mjete artistike, po ashtu dhe me dialektin gjet mjaft i përpunuar, që nuk ka dallime të mëdha as me gjuhën letrare të sotme e as me toskën. Dysia personazheve nga dy veprat më të njohura në prozë, Doda nga Ia e Maleve, konkretisht tregimi Gjaku, dhe Hilush Vigza nga vepra Tregtoja Klamuq, po të njëjtin tregim, janë bartës të tyre elementeve koalicione. Ia e Maleve, vetë titulli na sugjeron për një pamje të errët, errësirë jo e plotë ose hiesirë, që ndërlidhet edhe me topikën e tillë, që është vrasja apo gjakmarrja. Si narrator omniscient, autor që di gjithçka, nuk është personazh që mbi personazhin vendos pikpamjet të veta, bën që të dominoj intratekstualiteti apo lidhja elementeve brenda një teksti. Personifikimi i UNESCO Ligj me Dodën, ashtu siç nisi edhe tregimi Gjaku me këtë pyetje retorike, a ka send më të mrekullueshëm në këtë botë se me i sjell qytetnimi një kombi zhyt në sinë e padijes. Kjo pyetje e Dodës duke biseduar me të fejuarën, ku fillon edhe mbledhimi, mbase qëllimisht me linjën e dashurisë, sepse linja e dashurisë e përforcon më tepër edhe subjektin. Kjo ndjenjë fuqishme për dashurinë dyfishohet edhe me adetarizëm, ku çifti Dodë e Nush e shkalosin dëshirën për të kontribuar në Shqipëri, duke e përkufizuar kështu. Ndjej nevojë me punue që edhe të tjerët ta kenë pjesën e fatbarësisë që u takon. Shoqëruar me misionin e mësimdhënësit, respektin ndaj mësimdhënësit, përçohen mes aktualës dhe asaj që duhet të bëhen në të ardhmen. Po i bëj disa digresione. Një përmbysje dëshirës së Dodës fillon qysh kur fjalët shpotitëse fillojnë të përsëriten. Madje bëhen edhe si fjalë përshëndetëse, si thirrje për Dodën që ta marrë gjakun e vëllait. Andaj ai ndodhet në një situatë kufitare dhe vendos të u bindet para gjykimeve e gjykimeve nga të tjerët. Kaq viciat ishte rreti dhe kaq shumë dikon në psikologjinë tonë dhe del si mesazh që bëhet pasoja psikologjike nga rëndimi verbal që na bëhet prej rreti. Hilush Vigza për boll tregtarit të ardhur. Personifikimet e Koliqit nuk ndalojnë në përprozën e tij, përplasja me gjeneratave vazhdojnë, ku ballafaquhet mendësia e vjetër dhe ajo e re intelektuale, ku kjo e fundit kërkon të shkëputet nga e kaluara tradicionale sepse ishte pengesë për parimin e shoqërisë. Tregtoja Klamuq nis me formulën e njëjtë ashtu siç subjekti me tregimin Gjaku, një ikje e protagonistit nga vendindja për në qytet, në shkollem dhe një këthim i shkurtër ose i përkashëm pas shkollimit. Retrospektiva nuk u e mbojnë të njëjtë në kujtes të vjetrit, e të rinë tim bojnë të në menci të përparuar. Dialogët janë një historë të tregimit, në gjashëm si në tregimin parafrak të analizuar, ashtu si që tematika apo të pika. Nga të situatë, me bisedën e dialogun me Zgasmit dhe Hilushit, Hilushi nuk ishte siguri krenare të zakonshme, del nga reatia dhe turpi për të duruar. Koshienca e tij e paralajmëron për këtë dialog dhe këtë mendësi. Prandaj, diskursi për mbëllës për të dy protagonistët me mendime kundërthënëse na vërtetojnë për psikologjinë e gjeneratave të ndryshme, dy mendësive, dy qëllimeve, dy përgatitjeve intelektuale dhe japin fund dilemave se si e sa ndikon tradita hakmarese. Mendësia rrethit dhe ndikimi i tyre në vendimet tona për fatet individuale dhe kolektive. Faleminderit.